Do të qëmë bashkë këtë intervjistë të Patrick Morrison, ndërka që do vazhdojmë rrjedhën e programit tonë me bisedën tjetër në studio, që kësaj here ka të bëjë me personazhe shumë të rëndësishëm të RTK-s të produksionit, sigurisht. Që që jemi me panelin e ri tashmë në studio, do të flasim me Ergyn Dobërçanin, shef i produksionit. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje, Ergyn, mirë se vini. Përshëndetje. Po ashtu me neve në studio është edhe Azem Tahiri Ademi, mjeshtër i Tunit. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Po ashtu, Teke Sadiku, inxhinier, përshëndetje Teke, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Me neve është edhe Qazim Sulejmani, njëri ndër montazherët e radio-televizionit Kosovës, i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm tan këto vite. Përshëndetje, faleminderit për Për para se të njësim bisedëm, po am këta intervjist me Patrick Morrison, me cilin ju keni kaluar shumë kohë në fillimet e punës. Çfarë janë kujtimet e para që u bini në mend asaj periudhe? Po kujtimet e para, kështu e. Na kena qenë me shumë fat që kena pas mundësi me punu me stafin ndërkombëtar, si Patrick Morrison, Richard Lucas, Erik Lehman, dhe stafit tjetër në bështetës që kanë qenë për i ditës parë me datë 97-or të 99-ës që kanë fillu në RTK. Në atë kohë, faktikisht në çdo vend pune o flasë për pjesën e produksionit dhe teknikës, ka qenë nga një ndërkombëtar dhe pjesa tjetër kemë qenë një disa. Disa kemë fillu me ditë qysh ditën e parë me punu, tjertë kemë ka përcujo disa trajnime, sene, aftësime, se sa do kudo ka qenë një periud 9 vjetë që kena qenë të largun për i punës televizionit Prishtinës, asaj kohë. Kështu që këta fati, edhe të këja ka posë fatë shumë, që mesin tonë kanë ardhë njërës profesionist, njërës te për të përkushtum, të përgjeqëm, ndërgjeqëm, kështu që ajo ka qenë, ato janë kohën përvojat matë mëdhajat për neve, sidomos edhe fati. Fillimisht puna në RTK ka fillu në tri faza. Në fazën e parë ka qenë e faza përgatitore, juridike, ligjore, ku tash nuk më kujtohet emni i drejtorit parë, faktikisht ai ka qenë si ushtrus në tyre të drejtorit general, që është marrë me pjesën juridike, ligjore, themelimin në RTK, statutin e këto tjera. Pasaj, faza e dytë ka qenë faza kur ne kena fillu me datën 19-shtator, edhe si drejtor general në atë ko ka qenë Erik Lehman. Një njeri shumë i zoti, shumë përgjet, dhe falë ti në asot, në fakt në atë ko, i kena fituat donacionin 12 milion dolarë nga qeveria japoneze. Në ajo ka qenë punë, ajo ka qenë bazë. Se deri në atë kohë, deri në vitet, në fund të vitit 2000, pajisje, teknika dhe gjitha që ku kemë fillu në objektin në ndërtesën e radios, asaj kohë, ato pajisje, teknika, gjitha kanë qenë të huazume. Faktikisht janë konë teknik me qera. Cëllat i kanë bullu normale e bjeguja. Për qëfar teknike për flasën, Ergyn? Po ajo kohë ka qenë teknika, asaj kohë ka qenë teknik Betacam. Betacam SP, kur ka është fillu. Ajo ka qenë teknik kohës, për atë kohë normal. Po basaj, po teknik faktikisht analoge. Po ka qenë atër faza, kur filloj edhe digitalizimi. Faktikisht ka qenë edhe një pjesë teknologjia digitale që u konë DiviCam. Faktikisht përzim analogo-digitale, sene, qështu në atë kohë kërë fillum 99-ën. Mirë po pastaj me falë angazhimit edhe të EBU-s, e sidomos të drejtorit asaj kohë Erik Lehman, i morëm donacionet nga qeveria japoneza. Ka qenë një donacion, jashtëzakonisht i madhë dhe shumë. Teknologji ka qenë për atë kohë... Japonia në vazhdimësi e ka mbështetër të kanë. Shumë e ka mbështetër, vazhdimësht Japonia. Japonia dhe EBU-ja. Po. Nuk do të me arrua dhe EBU-ja cëla ka bërë një punë të shkëllqyshëm. Në atë kohë ka qenë sekretari EBU, si Lëvike, regullisht në vizita në Kosovë, vizitojke RTK-në, ka qenë Jean Bernard Munsh.
cili ka bo angazhim të jashtë zakonshëm, kontribut madh kanë dhënë për televizionin e Kosovës në themelimin, krijimin edhe komplet zhvillimin e infrastrukturën gjitha. Edhe pas asoj kohë në RTK-ja me ardhjen e donacionit japonez, kemë qenë si televizion më i paisur në rajon. Lirësh më në këtë pjesën e Balkanit kemë qenë të partë. Po, përveç asoj infrastrukturës teknikës, kanë EBU-ja dhe personat në fjallë, Richard Erik Lehmann, cili me përfundimin e infrastrukturës, a e kreu misionin e vetë, erdë Richard Lucas, cila ka qenë faza e tretë, që ka qenë faza e zhvillimit. Atër filloj RTK-ja konsolidimin, punësime të reja, faktikisht angazhimin e persona, stafit, trajnimet. Trajnimet kanë qenë të vazhdushme. Për 3 vite trajnimet kanë qenë shumë trajnime, kemë kapëcynë. Duhet ishin edhe sot, realisht, sepse teknologjia po ecë shumë shpejt, bota po të vërshon shumë shpejt. Teknologjia dhe gjithë. Na mustaroj përmendi se RTK-ja programin ka fillu me 2 orë program. Po. Edhe në një afat rekord, kena arrit, në afat rekord, kena kapërcynë në 24 orë program. Ajo ka qenë falë punës, angazhimit, edhe të këtune miqve ta në ndërkontarë, po edhe stafit vendorë. Pa dyshejmë edhe një entuziazimi madhë mundës me arritë këtë rezultat. Ata në detyruan që t'jemë edhe në atë bomi fanatik në punë. Për shambull, kër vike e i personi ndërkontarë, si zotri Morrison që e patë në pak, a i shambull ka qenë personi cili ka ne 12-14 orë në ditë, në vend punë, në orar punë, e tash atot, ata të shtyshin që ti me qëndru 15 orë, 16 orë. Pra da edhe e në arritë rezultatet maja, sigurisht. Po kulmi i rezultateve ceneve, mase kulmi ka qenë i zhvillimit edhe, mase vitit 2002, kur komplet RTK-ja ka përcejnë në menajimin vendor, edhe faktikisht me ardhjen e Agim Satriqit, të sili ardhë në vitin 2001, atër zhvillimi u konë. Unë e besoj që Radio Televizioni Kosovës ka qenë, ka dhënë një kontribut jashtë akun është madhë në shtetë ndërtim. Edhe konkurenca mediale ka qenë ma e vogël atër e rrëtë? Konkurenca tash, RTK-ja faktikisht televizionit tjera në Kosovës nuk i ka shiqu me synën e konkurencës. Për neve ata kanë qenë kolegë. Se për neve konkurent kanë qenë tjertë. Pa dyshem. Na kena qërë... Jashtë kufive. Po, jashtë kufive të Kosovës. Kështu nuk i kena marrë ata si konkurent, po si ma tje për qëse kolegiali kena pasë ndajtë. Pa tjetër, edhe sot kemë. Pa dyshem. Sigurisht. Zotja Zëmë, si kujton fillimet e tua të para, edhe sa me ndonë se shpet ka kalu prej asaj periudës deri në ditët e sot me ku zhë mund temi që... teknologjia ka bërë të vetën edhe në RTK? Më së pare, dhe shta me shqyzu rastin, gjithë kolegve, juve të praneshëm edhe stafit, që kanë qenë për para në punë edhe tash, që uroj 25 vjetorin, ditën në RTK-së. Urime dhe juve. Me një knesi që është zakonshme, i lumëtur që janë mesin prap kolegve të mi, edhe duke e pash vjëllimin e programit RTK-s, që gjithë mund kisha dasht me mendru që duhet me upunu edhe ma mirë edhe do të shpresojnë edhe do të bëhat. Si që përmeni e rëgjyni, fillimi ka qenë jashtëzakonisht i shtirë. Mirë po të ju falendru kolegve, pa për jashtim, s'pare kolegve tonë profesional produksionit, po edhe kolegve gazetarë. Jemi mundu, nuk e di sa ja kemi arrit, po rezultatet flasin, audienca folë, që me të vërtet me një punë përkushtume prej mëngjeshe, terin mramje e një kolegë, jemi mundu sa do këtë, sidomos fillimet e RTK-s, me një përkushtim, një thash, me një përkushtim, edhe pesoj që teri diku ja kemi arrit.
Sot jeni krenor, po besoj. Unë jam krenor me punën me kolegët mi edhe duke mos i përmend kështu me emra se jam tepër besa disa edhe të ndjerë, si që përmeni Ergynit, ty ju falenderu, mas pare drejtorit, general të ndjerit Agim Zatrishit, po dhe disa kolegve që nuk i kemi për fatkeq mesin tonë. Gjithë kanë dhe në kontribut në po, ndërtimin e RTK-s. Veç se cili ka qenë që prapë punë aty në përkushtume në ka sjell deri në këtë ditë, sotit zhvillimit. Të ke? Unë e ndallojmë prej kolegve, unë nuk kam punu për para në profesion, isha në përfundim studimeve, kur mulla mundësia të bashkuhem RTK-s. Në atë ku një përvoj të mirë e morëm nga kolegët që ishin ma herët duke punu, si dhe trajnime të shumëta, pasi që kur erdha, kur fillum punën, ishte fillimi i donacionit madhë japonez, ku kishim mundësi të sheshim montimin e pajisjeve, edhe trajnime disa mujore që i patëm nga inxinjerat e kompanisë Sony dhe tjirë. Këtë inovative për... Edhe po. Ishte në atë kohën një dishka teknologjia ma e fundit që japonezët e sëllën Kosovë. Gjatë asaj kohë, unë me qenë se studiaj elektroteknikën, ishte një fush e re për mu montazha dhe po duke ju falëndëru edhe qazës që është të dhe kolegve tjirë, shumë shpejt më pëlqeu shumë dhe arrita me punu edhe dokumentar edhe për disa vite. Puna në televizion përvetëson shpejt. Ajo dhe për mua është një diçka e mirë që para se me fillu bisedën këtu, e mali tha ballafaqohem se për ju duket lehtë me dalë për neve që jemi këtu. E na këtë e kem pas trajnim nga ndërkombëtarët, kur në një ditë na thanë që një javë kini me pas me dalë prej montazherit, kini me dalë me punu gazetar, se atëherë ja kuptoni njëni tjetrit vështësitë e punës, ja besoni punën që ka. Edhe kupton ma mirë edhe e bon ma mirë edhe punën. Montazha është artë në veti. Po, pas asaj, synimi ishte që të kaloj në profesionin tim, ku kalova si inxinjer në transmitim, edhe sot jam si përgjegjës asaj njësie. Atëherë, po vazhdojmë bisedën me Qazim Sulejmanin, montazherin tonë. Azasaz, që shpo një sot? Mirë shumë, edhe jam mesin e kolegë, ishë kolegëve të tash. Për një jetë 25 vetë ma i ri. Këre një përvojt jashtëzakonshme në RTK? Po, e përmendi edhe Rëgjyni, unë për vete i kum kalu 5 fazat zhvillimit montazhës. Prej filmike, Prej montazhës me shirit filmik, po deri këtë fundit digital, apo? Po, deri kompjuterike. Cila ka qenë ma e mira për juve? Ma sfiduse. Ose që e ka qenë ashtu si pëtë termalit sfiduse, po juve ju ka kënojtë shumë. Të shirifjë. Po e shosë si për shikojnë shumë. Të shirifjë. Ajo jetë vetëm sentiment, se për ndryshe jo, ma e letë ka qenë në kjo puna. Po, për ma e letë, po. Êshtë letësu puna. Edhe ronë një kosisht për shkak se një të kohë do është nga mund më marë edhe me muzikë, edhe me zërim, edhe me anën filmike të asoj, që e kemë posë. Gjitha komponentet tash në një vend. Këmë qenë edhe regjisor me një farë mënyre të asoj, që e kemi provu. Për gjeneratat e reja, për me ja u kujtu pak qështja e montimit me shirit filmik, do më thonë është bë vetëm video. Toni ka qenë ekstra mas ne? Jo, edhe Toni në kemi montu na. Po, mirë po, ka qenë doras. Me qenë salë filmizimit me bo... Fix. Sironizimin e me fut muzikën e qka po dihën e gjana tjera. Deri prap me kësujte na me gjithë sironitetin e të lash. Ka gja pun nga përshë. A dhe veç me spjegu të lash, se ju me punu shumë. A kina i moment veçan që kështë dasht me nda me neve, me shikusit e RTK-s gjatë eksperiencës, karierës tane në RTK? Ka, plët, nuk mujmë tash me nda, kam full kolekt tjerë, kam full gazetarët para neve që ishin këtu, gjithë kanë kalu në për durët montazherave, mos tom durët mija. Po edhe montazherave tjerë, ka pas përvojat ndryshme, jo sociale, jo luftës, jo emisione, reportazha, dokumentar, filma, po ka kalua, jo. Televizioni ku aktu të mira që
ka edhe një arkiv të pasur edhe edhe ku paskuat edhe kujtohen disa prej atyre momenteve që sigurisht kujtohen këto periudha, kujtohen këta persona që sot nuk punojnë më në RTK, një pjesë e tyre nuk jetojnë më, kështu që kjo është e bukura e televizionit që mbetet puna e juaj edhe mund të flasim për këtë punë edhe pas shumë vitesh edhe kur as ne të mos jemi këto. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi që të patëm sot. Faleminderit shumë që ishte në dorë këto momente së bashku me ne. Sigurisht e përmendëm çështën e mbështetjes që ka pasur RTK ndër vite, e theksum, dhe më thonë, mbështetjen për qeverisë japoneze. Tani, e kemi kolegën e Dona Podvorica që gjindet në dhomën e regjisë.